Mbi 120 fëmijë të moshës 3 deri në 16 vjeç kanë ndëruar një shfaqje mbreslënëse për publikun në edicionin e 7 të Festivalit të Dansit për Fëmijë. Një aktivitet i cili vjen pas një pezullimi 2 vjeçar për shkak të kushteve të krijuara si pasojë masave kufizuese nga COVID-19 dhe që është zhvilluar në arenën e amfiteatrit antik të qytetit, që tashmë është kthyer në një skenë të artit dhe kulturës. Fëmijët e talentuar kanë performuar muzikë të trevave shqiptare si dhe kontemporane, duke tërhequr vëmendjen e spektatorëve. Organizatorët u shprehën se ky aktivitet i kishte munguar qytetit bregdetar dhe se me zhvillimin e tij është rikthyer gjalloria artistike. Pas 2 viteve që kaluam shumë të vështira, kjo ishte shfaqja e parë që u bën Durrës me fëmijët nga qyteti i Durrësit dhe besoj se ja dolëm. Ishte një shfaqje e bukur, e mirë dhe që dhuroi shumë emocion tek publiku që ishte prezant. Pas një viti të vështirë, me shumë vështirësira, siç gjithë e dim, të mbyllur, të izoluar, të shohësh një publik të till, spektator që Duart Rokasin të jep një emocion jashtëmasë të madh. Roberta Mone. Krahas qytetarëve dursak, Festivali 7 i Dansit të rroqi edhe vëmendjen e pushuesve që ishin në Durrës për të kaluar pushimet verore.